Princesha e Jordanis, Firjal, ka vizituar bukuritë e dy prej pikave më të veçanta të qytetit muze të Gjirokastrës, Kalana Argjiros dhe shtëpinë karakteristike të zekajve. Princesha, e cila është ambasadore vullnetare e UNESCO-s, si dhe kryetare e Komitetit të Trashëgimisë Kulturore pranë këtij organizmi, ka thënë se qyteti i Gjirokastrës duhet të ishte pranuar vite më parë në UNESCO. Është një qytet që më ka impresionuar, tani që po e shoh, e kuptoj pse u përfshin në UNESCO, tha Princesha, e cila ka vizituar edhe parkun kombëtar të Butrintit. Përpara se të vija këtu, asnjë prej atyre librave që kam lexuar nuk mund ta përshkruaj madhështinë dhe bukurinë e këtij qyteti të jashtëzakonshëm, është shprehur Princesha e Jordanisë, e cila është edhe një nga donatoret kryesore të UNESCO-s.